Jo vetëm në vlerësimin e mazhurancës dhe opozitës në Komisionin e Medias, por dhe vetë Këshilli Kombëtar i Radio Televizionit e ka pranuar se është një institucion jashtëloje dhe pas një ndikim në tregun mediatik. Janë 250 subjekte radiotelevizive në mbar vendin dhe ne nga studioja jonë e monitorimit këtu kemi kapacitetin për të monitoruar vetëm subjekte që operojnë në Tiranë-Durrës. Pjesa tjetër është me inspektim që sa do i shpesh dhe periodik të jetë. Pra, imaginoni 200 subjekte nga Vermoshi në Konispol që duhet të inspektohen në fakt për ditë. Kemi vendosur shumë gjoba, vlera gjobave është shumë e madhe dhe kur vjen puna, asnjë nga ato gjoba nuk është ekzekutuar. Gjatë seancës raportimit vjetor në Komisionin Parlamentar, KKRT-ja u mbrojt me faktin e vendeve vakante në Këshill, për të shprehur se jo gjithçka është në dorën e tyre. Në qovë se ka vakanci, kjo s'do të thot dhe nuk u jep automatikisht të drejtën antarve të KKRT-s që të shkelin ligjin. Nuk u jep të drejtën të mbajnë qëndrime selektive, nuk u jep të drejtën të jenë të politizuar, nuk u jep të drejtën që të silen me operatorët sa të nënës dhe sa të njerëkës. Ata që janë atje, nuk ka rëndësi, sepse ata nuk janë atje si përfaqësues të Partisë Demokratike. Ata, në momentin që kanë hyrë aty, janë antarë të KKRT-s, mjafton lexosh raportin. Po dhe të dëgjosh çfarë that juve këtu, kjo tregon që KKRT-ja është jashtë loje. Në i farë një autoritet e vendos vetë autoritetin e vetë. Në momentin që ka ligjin, ka legislacionin për kasë, duhet ta vendos autoritet, nuk mund të ankohet se nuk kam autoritet pa funksisht. Madje absurdi në problematikën e prezantuar nga KKRT ishte dhe përballja me rojet private, që nuk lejojnë monitorimin e medjave. E keni pak parasysh si funksionon në dajt kjo çështje e antenave, aty ka disa roje private të cilat rujnë të gjithë antenat e gjithë televizioneve dhe asnjë nga inspektorët e KKRT-s, jo vetëm në këtë rast, por në asnjë nga rastet e tjera nuk është lejuar që të futet brenda dhe ne për këtë kemi marr masat përkatë. Po, kjo është e vërtetë. Po. Rezoluta e komisionit pritet të miratohet të mërkurën e ardhshme, por disa ndër pikat e saj që do të propozohen nga opozita. Vision Plus ka mësuar se do t'jenë selektiviteti i KKRT-s në raport me mediat, çështja e reklamave shtetërore, dështimi në mbledhjen e gjobave, prishja e tregut të medias, disbalancimi i televizionit publik, dhënia preferenciale licencave dhe shndrimi i këtij endi në instrument qeveritar.